16 vite, Interax në Kosovë, vetëm nesër e djel, Red Bull 92 cent, sujuk shtëpiak, kilogrami 2 euro 19 cent, shmand 350 gram 29 cent, ullin 500 gram 79 cent, biskota jafa 99 cent, sapuni lëngët 3 litra 99 cent, letë tualeti 8 plus 2, 69 cent, gjezve graniti për kafe 1 euro 29 cent, pjatë qelqi mendarje 99 cent, trener ka të poshme për mashkuj 2 euro 99 cent, pijame komplet për mashkuj 2 euro 99 cent, Interax, ekstra lirë.